Aksident tragjik, dy motrat shqiptare përplasen për vdekje në Gjermani. Dy shqiptare kanë humbur jetën ditën e djeshme në një aksident rrugor në Gjermani. Mediat gjermane raportojnë se viktimat që humbën jetën në këtë aksident janë motra të martuara për dy vëllezër me inicialet HSH dhe FSH. Viktimat janë me origjinë nga Gjakova, ndërkaq bëhet e ditur se përpos viktimave të lënduar nga ky aksident kanë mbetur dhe 4 persona të tjerë. Në aksidentin tragjik u përfshin dy makina tip Mercedes dhe Opel, dhe përplasja e tyre rezultoi fatale për dy motrat kosovare. Ndërkohë raportohet se në gjendje të rëndësh dhe shoferi i makinës tip Opel, i cili po lufton për jetën.